Takimi i ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian edhe njëherë ka konfirmuar se gjykata e lartë dhe ligji zgjedhor janë një pengesë kyçe në rrugën e Shqipërisë drejt integrimit. Ministri Gjermani Shtetit për Europën, Michael Roth, në një konferencë për shtyp pas takimit tetorësh, deklaroi se duhet ende kohë për konferencën e parë ndërqeveritare. Konkluzionet e muajit prill nga Komisioni Evropian ishin shumë të qarta në përmbushjen e kushteve nga Shqipëria. Gjykata e lartë dhe implementimi i ligjit zgjedhor mbeten çështje kyçe. Ne jemi optimist se konferenca e parë ndërqeveritare do të ndodhë shpejt, por puna e gjykatës duhet të vazhdojë. Procesi i vettingut gjithashtu. Duhen më shumë gjykatës e prokuror për të zvendësuar ata që kanë lënë postin. Shqipëria është një vend i vogël me konflikte politike. Duhet gjetur konsensus për ligjin elektoral. Edhe pse Shqipëria është në rrugën e dur, nuk mund të them nëse mund të arrijmë konferencën deri në fund të këtij viti. Ministri Gjerman për punët e jashtme bëri të qartë se të gjitha vendet anëtare u shprehen pozitivisht për kornizën e negociatave, përveç Bullgarisë. Bullgaria ju referua disa pikave të rëndësishme. Presidenca Gjermane është përpjekur t'i bëj bashkë të dyja vendet, por kjo do të varet edhe nga vullneti Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut për kompromis. Nuk është vetëm në duart tona. Të dyja vendet kanë treguar kurajo dhe kanë punuar fort dhe Ballkani Perëndimor ka nevojë për një sinjal të fort pozitiv se projekti i zgjerimit funksionon. Bullgaria i ka vendosur si kusht shkupit zyrtar gjuhën dhe historinë, duke bërë të qartë se do të vendosë veton kundër Maqedonisë së Veriut.